Ndërsa Tirana si kampione e Shqipërisë do të luajë në raundet kualifikues të Ligës së Kampioneve sezonin e ardhshëm. Tre klubet e tjera të Abisnes Superiores, Partizani, Laçi dhe Vllaznia, do të marrin pjesë në Conference League. Ky sezon ka një specifik të veçantë për sa i përket kompeticioneve, duke qenë se UEFA ka përjashtuar klubet, gjë që sjell edhe disa ndryshime. Kështu, Vllaznia fituese e Kupës së Shqipërisë do të kalojë direkt në raundin e dytë kualifikues të Conference League. Dhe emrin e skuadrës kundërshtare do ta mësoj në shortin që do të hidhet në 15 qershor, ndërsa sfidat për këtë raund janë përcaktuar të zhvillohen në 21 dhe 28 korrik të vitit 2022. Për sa u përket dy skuadrave të tjera, Laçi dhe Partizani, nën kampionja e vendit dhe të kuqe kryeqytetit, do të luajnë në raundin e parë të Conference League. Për këtë raund shorti do të hidhet në 14 qershor, ndërkohë që sfidat do të luhen në 7 dhe 14 korrik.